Për shkak të motit të keq, është krijuar një situatë e pazakonte dhe me fluturimet në vendin tonë. Gazetarja jonë Alba Kepi, e cila po udhëtonte nga Tirana, nga Roma në fakt, Fiumicino, nga aeroporti aty për në Tiranë, thot në lajmëron se ende avioni nuk është ulur me rreth një orë vonesë dhe ka një situatë të cilën do të na sqaroj sepse e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Alba, të përshëndes. Çfarë po ndodh me fluturimin tuaj? Të përshëndetje Besa, së pari, më letë bëjë detyrimin si nënë dhe si vajzë, pa si duha që të familjarë të minë Tiranë dhe familjarë të minë në Romë, se dhe që është okej. Në pas nuk është një orënejnë, por është më shumë dy orënejnë. Adhe në duhet më bërinë të në ora 9.55 në Rina, por për shkak të motë të kejshë të pas të nështë e kanë nga informuar pilotin, nuk kemi mundu të zbresë në pisë. Dhe kemi qëndruar në ajo për rreth 2 orë. Disa e kemi pasur informacione nga pilotit se ndoshta mund të ndalonin në Shkup apo në Bari. Dhe pak për minuta më parë kemi mbërritur në aeroportin e Bari. Tani problemi është sepse mendonim se do të ulësim dhe qëndronim një salë pritje. Dhe se të mërënim pak vetën, se me thëmë të drejton kam pasur dhe kriza paniku, njërës të cilë nuk janë djerë mirë, avion është me fmi, me njërës të smurë, të partë nuk kam hypër në avion, kanë qënë tre persona të cilë të kanë qënë të mësuar me asistencë mjeku, dhe tani në njëptuan se nuk mund të zbëjtim nga avione, por duhet që ndrojmë tu dhe 20-30-20 minutat të tjera, dhe i të avionet të punizet dhe njërë me karburam, dhe të njësët në Tiran, se moti në Tiran, për misohet. Pra, në një farë, të përmisohet. Por, duke pak e që diqme, vështë nuk e di si është koha vërtet në tira. Por, jemi e rështë, nuk është e raparë që përdojmë, nuk është e raparë që ka një më keshë, ka pasë më dhe më keshë, pasën personalisht me rështë e tiju të të mërshme. Alba, kur jeni njësur nga Roma, sa orë jeni në fluturim dheri tani? Atë geti, është pas parashikimet në biletë, në ora 8.20 duhet të njësë dhe duhet të mbrinte në Tiranë në ora 9.55. Parashikisht është njësëm në më shëndone, të shriturë e orës 9, në pak minuta. Me gjitha të, ne në 10.03 minuta ishim në aeroportin e Rinas, ishim sipër, të më tonë, e shikonim nga Britaria. Por nuk në... Se pakën si pas pilotit, a i tentoj disa horë dhe nuk mundi të ullet. Pasë të moti që shumë i keqë. Pasë me përbërtet pasit, disa horë gjatë si qëndrimin dhe ajo, kemi pasë ullje të avione, gjithë që ta startuar pa të shimë të panik brënda. Janë kryuar, po këtë doja të pysë, janë kryuar situata paniku për ju, për gjithë pasagjerët? Sa pasë njërë të mosuar, ju i dhe gjonë dhe ta një asit dhe vejë që qanë, pasi vazhdojmë të qëndrojmë bëllur në avion, pasi nuk kanë lejohet të zbresin. Dhe ka pasur, nuk duhet të temë asgjë të keqe për stafin, stewardesat të cilë kanë qënë njaftë të prezent, asistenë të pakëm me shise ujë, apo me gjithë ka që kanë dashur personat të cilë kanë kërkuar. Në thëmë drejtën është të raparë që ndovë, u bëmë gati 3 orë për të rinë në ajo rëgjës, që kemi qëndruar 2 orë në bia Adriatikë dhe pa ditur se ku do zbrejtim, ku do ulemi, ku do ulemi. Alba, tani, qëfar ju kanë komunikuar, pilotët dhe stafi? Pilotët dhe stafi komunikuar pak stafi që të njëveshim, që 30, maksimumit 20 minuta dhe që ndrejmë këtu brënda, dhe kjo është pa pranueshme. Por, sepse a i ka nevojë të punizoj avionet me karburant, pas taj do këtëme dhe njëha, do të ulemi në Rina, se si pas asaj që i kam tonë, në Tiranë është përmërësuar moti, dhe do të nërejojnë që të ule. Kjo është ajo që dim, kjo është ajo që mund të përstirë. Në pas gjithisht u bëm pas me rastë, se tre e si për bimbi Adriatikë që qëndonë dhe njerë, do me tonë, dhe pa ditur se ku shenë përveç motit keqë, edhe të shini në dilë nga dretarja, diska të të më shumë beta. Alba, po dëgjoj që po komunikon diska piloti? Do shta do të niseni, besoj të një? Pasë minuta të do mundohem të nisen sa më shpejtë drejt Tiranës. Kërkom falje dhe gjithë.
Tani bërë në të një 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 të Imi të gjithë brënda, brënda këti avioni. E kuptoj dhe është një situatë e sikletshme dhe edhe në angst për ju. Të gjoni qitë në dilni pas nga avionet, duhet plotësoni disa dokumenta, disa formulare që duhet t'u japi stafi dhe mund të jeni të lirë të lëvizni brenda këtij territorit. Të tjerët janë të lutur të qëndrojnë brenda avionet pasi maksimum e 40 minuta do të nisim. Kjo është ajo që po dim disa. Se a pa që më dozë me thëmë të drejtën, kam bi 20 vite që vësoj Romë, Tiranë, Tiranë, Romë, o, si duket ka gjithmonë një qëllim. Më vjen keq për fëmijët e vegjël, për personat e moshuar, të cilët vërtet janë të lodhur, mërzitur, që pasi nuk kishim dhe shumë informacion se ku do mbalon të avioni. Qëllimi ishte na tha në shkup, pastaj na tha në bar, pastaj unë si sova kuptoj apo në bar si do të procedohet, domethënë do të kthehemi brenda rritës sot në Tiranë, asë fatin nuk dinte asgjë. Vetëm tani na informuar se duhet të qëndrojmë këtu dhe për 20 minuta ta funizojmë me karburant dhe të nisim për triushtimin. Mendoj se edhe familjarët, avioni është plot e përplot, është nuk asnjë vend të lirë. Dhe familjarët mendoj se të pasagerëve të tjerë kanë qenë të prekupuar, pasi dëgjohet edhe nga njerëzit që do të thonë se kanë njerëz që prisin aeroportin e Rinës. Pa diskutim. Mirjalba, unë uroj që gjithçka të shkoj mirë në vijim dhe të keni një fluturim të sigur deri në Tiranë. Qëndrimi bidet për 3 orë ishte vërtet i papranueshëm. Sepse i bia ne jemi nisur në ora 9:00 pa 4 minuta, në ora 12:00 kemi mbërritur në bari dhe pa mbërritur në destinacionin tonë. Ajo pyetja që unë hedhë dhe që apër edhe stewardesave është fakti se nëse ju e dini që kemi një kohë të një motë të tillë. Do të duhet ishte anulluar fluturimi, po. Duhet të ishte anulluar fluturimi ose ne duhet ta kthenim edhe një herë në radhë. Pasi çdo njeri ka agjendën e punës, ka gjithçka të përgatitur, domethënë nuk mund të mendoj se është një destinacion dhe pa ditur se si do të veprosh me ne. Nuk e di se të më shumë, ju jeni në Tiranë, nuk e di se është mati në Tiranë, nëse ka vërtet një fortunë të tillë. Në fakt edhe në Tiranë edhe në këto momente që flasim Alba, vazhdo një stuhi shiu, por le të shpresojmë që deri në momentin që ju do të mbërrini koha do të qartësohet edhe të keni një fluturim sa më të mbarë dhe të vini të sigur të gjithë. Mirë se të vini, ju falenderoj shumë dhe shpresoj që ta kaloni me pak sportivitet gjithë këtë situatë dhe të mbërrini të sigur. Falenderit. Falenderit.